Universiteti Justiniani i Parë. Zgjedhja më profesionale për karrierë në drejtësi. Stafi akademik dhe kërkimi shkencor numër 1 në renditjen e universiteteve. Justiniani i Parë. Thjesht, më i miri. Messi? Hey, kid. Kobe Bryant? Would you like to have some ice cream, young man? Ice cream? Si. En iyiler Avrupa'nın en iyi hava yoluyla uçuyor. Türk Hava Yolları. Një karburant i mirë për makinën tuaj garanton një rendiment të lartë në djegje, ruan motorin, bën më shumë kilometra për të njëjtën sasi karburanti dhe motori juaj mund të punojë në një regjim deri në minus 20 gradë Celsius. Risi, vetëm te Kastrati. Benzinë 100 oktan Ultra Power 100 dhe naftë Ultra Diesel 10 ppm. Direkt nga rafineritë më të mira italiane, vetëm te Kastrati. Ruaj makinën, ec më shumë kilometra dhe kurse. Ultra Power 100 dhe Ultra Diesel 10, vetëm te Kastrati. Gjithkush ëndërron të ketë shtëpinë e tij. E pra sot është më e lehtë dhe më e thjeshtë, sepse deri 70% e vlerës kreditohet nga kompania 2AL në bashkëpunim me bankat më të mëdha në vend. Kohë e shlyerjes deri 25 vjet. 2AL, zgjedhja juaj. Jeni në kërkim të golit më të bukur, të lojtarit më të mirë, të super gafës të çdo jave futbollistike. Asnjë problem. Tani loja e re argëtuese Super Short ju ofron këtë mundësi. Mjafton të votoni me anë të një SMS-je versionin tuaj në numrin 55005 për tre kategoritë dhe mund të fitoni shumë. Çdo të diel prej orës 19:50 në kanalin Sport News, me anë të një shorteu promocional, Digitalb ofron çdo herë tre dhurata fantastike për tre fituesit e javës. Ndiqni çdo javë tre klipet ilustrues të tre kategorive në kanalet e Super Sport dhe votoni për subjektin tuaj të preferuar. Mos mungoni, protagonist tani jeni vetë ju. Nëse keni menduar gjatë për të shkuar në një universitet, mos prisni më shumë. Tani është koha për të marrë vendimin. Ne shërojmë të ardhmen. Është hapi i parë për të gjetur rrugën e jetës. Aplikimet janë të hapura, ti mund ta bësh sot. Unë shoh kristal. Apliko tani. Vlera, opsione, zhvillim. Universiteti Kristal. Ky është vendi. Ne bëhemi kristal. Ndiheni të lodhur? Me temperaturë, teshtima dhe djersitje? Atëherë është koha për t'u qetësuar. Merrni Tylul Hot, medikament për mjekim simptomatik kundër ftohjes dhe gripit. Tylul Hot, më i miri kundër gripit. Deri më dje, kam përdorur imagjinatën për të bërë të mundur ngjyrosjen e ambienteve të mia sikurse dëshiroja. Sot janë bojërat Kroma. Për çdo informacion, na kontaktoni në 069 66 45 217. Bojërat Kroma. Won't you be my, won't you be my, won't you be my Valentine? Because Cause I adore you, I'd give anything for you. You make me smile, smile, smile. And now I shout to the world my love for you. Pranvera vjen me përfitime trefish. AMC Universal Mujore ofron plot minuta e SMS brenda rrjetit dhe minuta kombëtare. Dhe tani, tre herë më shumë internet 3G. Madje këtë pranverë, interneti shumëfishohet edhe me paketat AMC Super Universal. Lundrim të këndshëm. Koha vrapon e nuk ndalet. Bota ndryshon, transformohet. Shifrat rriten me shpejtësi. Albtelecom vjen përsëri me ofertën më të mirë të 2013-ës. Abonentët e rinj iFix do të përfitojnë internet me shpejtësi 4 megabit për sekond pa limit dhe çdo muaj 1000 minuta kohë bisedë kundrejt Eagle Mobile edhe Albtelecom. Gjithashtu ju merrni dy karta SIM Eagle Mobile dhuratë, të cilat flasin falas me njëra tjetrën, si edhe me numrin tuaj Albtelecom. Po dyfishojmë shpejtësinë, por çmimi mbetet i njëjtë. Çdo gjë e përfshirë për vetëm 2399 lekë. Albtelecom. Ky emision mundësohet nga Credins Bank. Vetëm nëpërmjet Credins Bank, shqiptarët tani shesin dhe blejnë produkte pa kufi. Për herë të parë në Shqipëri, Credins Bank mundëson e-commerce. Blerje dhe shitje të produkteve dhe shërbimeve në tregun më të madh në botë, në internet. Ka ardhur koha të shisni më shumë dhe më larg. Merrini paratë vetëm me një klik. Nxitoni të përfitoni. Credins Bank. Ne flasim gjuhën tuaj. Vetëm nëpërmjet Credins Bank, shqiptarët tani shesin dhe blejnë produkte pa kufi. Për herë të parë në Shqipëri, Credins Bank mundëson e-commerce. Blerje dhe shitje të produkteve dhe shërbimeve në tregun më të madh në botë, në internet. Ka ardhur koha të shisni më shumë dhe më larg. Merrini paratë vetëm me një klik. Nxitoni të përfitoni. Credins Bank. Ne flasim gjuhën tuaj. Ndiheni të lodhur? Me temperaturë, teshtima dhe djersitje? Atëherë është koha për t'u qetësuar. Merrni Tylil Hot, medikament për mjekim simptomatik kundër ftohjes dhe gripit. Tylil Hot, më i miri kundër gripit. Il Tipico. Shija e vetme për ju. Komunikoni me të gjithë e kudo me tre paketa në Vodafone Club e me shumë avantazhe. 3000 minuta, mesazhe, megabajt të kombinuara si të dëshironi ose zgjidhni një nga paketat e tjera mujore e përfitoni deri në 3 GB internet, qindra minuta kombëtare e ndërkombëtare, si dhe mijëra minuta brenda Vodafone Club. Komuniteti numër 1 në Shqipëri. Power to you. Vodafone. Ky emision mundësohet nga Credins Bank. Vetëm nëpërmjet Credins Bank, shqiptarët tani shesin dhe blejnë produkte pa kufi. Për herë të parë në Shqipëri, Credins Bank mundëson e-commerce. Blerje dhe shitje të produkteve dhe shërbimeve në tregun më të madh në botë, në internet. Ka ardhur koha të shisni më shumë dhe më larg. Merrini paratë vetëm me një klik. Nxitoni të përfitoni. Credins Bank. Ne flasim gjuhën tuaj. Dhimbja e kokës fillon, bota rreth teje nuk ekziston më dhe ti je vetëm përballë dhimbjes. Ka një zgjidhje shumë të shpejtë dhe efektive për të larguar dhimbjen. Eudorlin Extra, medikamenti efektiv gjerman kundër dhimbjes së kokës. Veçoritë unike të Eudorlin Extra bëjnë që dhimbja të largohet në pak minuta dhe ju të riktheheni në gjendjen e mëparshme. Eudorlin, dhe dhimbja juaj largohet shumë shpejt. Lajmin e fundit.